Dhe baban e kam pasur pompist. Është e rëndësishme. Ku do shpomta të kokën time? Ku do shpomta? Më falë, po unë po flisja për baban tim që kam pas pompist. Dhe kjo... O zoti madhe, o zoti. Pompist e ke pasur baban? Pompist. Më vjen shumë keq që e pas ke pasur dhe baban pompist, se në me gjëna është Diego edhe pompa, po si e kombinua dhe kështu, si pilat? Si e ke emrin ti? Si të quajnë? Po se Elene. E man këtë greqishte nuk e duroj do të atje e modhëm, të tëra zanatet. Edhe unë. O zoti madhe. Po si e ke emrin pra? Rimi. Si? Rimi, për parim. Rimi. E përdor emrin komplet? Lutem bëj një piruet të shofë si e kombinuar. E të meshme, të lutem më liro vëndin. Po pse? Se kështu si e kombinuar ti, vetëm këmisha shkon me flokët e mija. Po pse, si do t'i jem unë? Të lutem shumë. Po jam prezentu si portokallisë dhe më fyën dhimi. Gogja prezentues, më vjen keq dhe nuk e asnjë element të prezentuesit. Po pse se do t'ke? Sepse prezentuesit në ratë të parë janë artista, edhe ti në ratë të pasë... Beqi je i vetëmi mashkull në Shqipëri që e bën me humor spektatorin. Duhet të kishe pa tjetër një piercing. Ja, për shambu Landa, më faj Landi e ka piercing. Landi me kufjet që ka është si pilot. Jo, jo, nuk e kisha fjallin për kufjet, e kisha fjallin për piercing. Po, më ku ta vendosën? Po, varet, në kërthiz mund ta vendosës. Le që ti e ke kërthizën si syri ciklopit. Të lutëm shumë, shkoj më thirë baban tënë të vitë të regulloj pompën, se u grim, na u gri shpirti duke mu shurruj me kova. Êshtë djegull pompa? Êshtë djegull pompa. Po më thënë, nuk thithë më pompë. Jo, unë thithë, pompa nuk thithë. Iko e më thirë babajnë të një. Në që të mesh me pare. Sinqerisht, jam bërë për psikologë. Edhe me që këtu nuk ka psikolog të hajrit në Shqipëri, bëjsh këtë parukeri, ndojnë gjyre në flokve, të eqë stresin. Na u doqë pompa, më rezotri, u doqë dhe i pata thënë Ramadanit. Ramadanit thash po më shgënjen, të kam pasu fiksim, po tani e ke prishur për në fari. Pse morerimi, thash, si pse morerimi, thash, u doqë pompa, dhe pejteje u doqë. Më doli fjalla, mi po ponadele dhe shpirti duke në gjitur kova me uj, ga kati parë nga katin e 11. Me që nuk e i zoti të arruash pompën, edhe të lirosh ashensorin nga kalemoj të kosevarit që bënë gjiro po shte lartë, atere jeb doreqi Ramadan. A ti u bërë Ramadan i bishfare, unë zef për veshi mëngët, edhe filojt ma bërë me bokse për të zirë me mua. E filoj Ramadan. I thashë Ramadan, mblidh mëndjen Ramadan, se forca e mashkullit nuk qëndron të muskli, po qëndron, i thashë, të mëndja. Kujdesi, i thashë, se po të futa në dorë. E po më vure poshtë, i thashë. I mjeri ti, kaqë të temë. Fapin zora dorë Ramadanit, mos më prek me dorë, i thashë. Do ti Ramadani më kapi dorë, ma pëndryri. Unë ushtriva për t'i vën strekërën që nga mbrapa dhe rashë për tokë. Ramadani ushtë këllëmbua si për meje, e filloj o zoti marë 100 kile mbi trupin tim të brishtë. Në atë moment doli dhe gruaja Ramadanit për fatë, kure pa Ramadani si për meje e filloj të shkull të flokët. O zotë, më mori burin rimi, më mori burin rimi, më mori burin rimi. E filoj të godiste Ramadani me shkelma, me grushta, ju orë për sipër, po të them thash se e mbyti. Unë s'kisha është të bëja, po prisja poshtë, sa të mbaroni sherin, bure grua, nuk mund t'i dërja në mes. Në të kod del djali Kosovarit, nga ashensori, kur nga shikon ashtu tre vetë si për njëri tjetrit, u hodhe dhe a i si për grua se Ramadanit. Kujtoj që për loznim ka Ladi Branqer, 10 vjeç djallë.
E filloj si për aji, laqi, laqi, kiki, ko, sa gjishta janë këto. Me doli shpiti për kokën time, o zot, e të meshme, është... Shmënduri fare. Në atë moment, doli kinezja që kemi poshtë, sepse ne të tërë pa Ungarinë, nuk po dinim të izbrisnim njëri tjetëri, da që keqë këshim i rëpurë. Unë poshtë, Ramadani 30 kile, e shoqja 100 kile, edhe djali Kosovarit vetëm 10 vjeç 120 kile, vetëm pukthata. Për kokën time u shmënda, shukju që doli kinezja dhe nëndau me një karate të mërshme, fa. U shqyri, thash, që me shpëtove ta kam bogj. Me ty, Ramadani, thash, do të shihemi në gjyq bashk. Ju akuzoj për fyeri personalitetin e tentativë rakje në grupi, thash, ty me gjithë të qoqje. Të njëjtë gjë i tha dhe grua, ja, por nuk ja tha për tentativë rakje, i tha kapje në flagrancë. U bë Ramadani bish, atë u futa brënda në shtëpinë time, mi po më vinte kej, se Ramadani mbeti kej, që mori e shoqja për flokës, e futi brënda në shtëpinë, e dëgjoja zhurma, bum, bop, Ramadani bërtistë, në një moment nuk dëgjova me, nuk më durua, dhe hap derën shofë Ramadani për rinte në shkallë, që po bën këtu Ramadani, thash, po pi cigare, thash, shumë mirë të bëhet, i thashtë të paralajmova, po më vure poshtë të gjebelaje dhe jaku të ndodhi. E më pyra derë, mi po s'më linte me rako, e kam fiksim, më vjen gjyna, buri mirë Ramadani, nuk them. E hapa prap derë, në momenti që hapa unë derën, e hapi dhe e shoqja Ramadanit. A ty Ramadani mbeti shumë keqë, mbeti midis dy zjarëve. Midis meje edhe gruas. Ramadani, thashtë do bësh, do kalosh këtej apo andej. Po deshe ajde këtej sa ti bjeri dhe ati grua, se nuk bëhet gjë, i thash. Ati grua ja musulmua, shqyqyrë që e kemi derën e blinduar, kisha qëra të ditë që nuk isha dalë fare nga shtëpia. O zoti madhë kush njëpë në një pomë pa gjinë, në qovë se nuk vjena i ati agronit, ju lutem të mbinin kë shtëpia, i me këtu përbalë parlamentit, banoj. Mirë pafsh. Publicitet!